Erinasit në 9 prill që tronditi rendin dhe sigurinë publike. Sot ka patur zëra në media se janë identifikuar të paktën dy nga grabitësit. Cila është e vërtetat? Ku është deri tani hetimi për këtë çështje? Me aq sa ju lejohet të thotë. Tashi zërat në media është e kotë të komentohet. Në qoftë se ka patur zëra në media, ka dy mundësi, ose media fantazon, ose media ka arritur të marrë informacione sekrete nga një dosje që është në hetim. Po. Por megjithatë, unë s'kam përse përket vërtetës ka apo jo të identifikuar për bandën e grabitësve? Sa i përket dosjes nuk kam dieni, sepse nuk ka arsye, s'kam kompetencë të kem dieni për dosjen. Po. Kështu që nuk mund t'ju them, as nuk mund t'i pohoj, as nuk mund t'i mohoj ato që thot media, për arsye se nuk e di se çfarë janë. A janë kanë lidhe me të vërtetën apo janë fantazi? Unë besoj që janë fantazi, sepse kam shumë besim tek integriteti i ekipit që po merret me hetimin. Kam shumë dhe di që sot ka patur një deklaratë të policisë shtetit dhe prokurisë, e cila i përgjigj shtrëngë zërat e medias. Po. Nuk e di a keni ndjekur apo jo. Po, patjetër, po ju kujtoj zoti ministër, në ditët e para keni deklaruar që banda u shkatrua kur u gjeti vrar Murataj, duke lënë kuptuar se ju kishit informacion për bandën. Kam thënë që banda ka marrë një goditje shkatruse. Po. Jo shkatruar, po ka marrë një goditje shkatruse sepse njëri nga antarët e saj, madje pretendohet që ishte kryetari i bandës, ka mbetur i vrarë. I vrarë. Ne ende nuk e dimë e ka vrarë policia apo është një vrasje në rrethana të tjera, zoti Lesha. Mund na jepni pak për opinion publik të përgjigje? Nuk merrem me... Jo, dakord, po nga informacionet që mund keni. Është një supozim i madhë Shqipëri që ministri i fut hundës e zbën në dosje. Unë nuk e bëj këtë punë. E para si më lejohet, e dytë nuk kam dëshirë. Nuk më tërheqë, nuk kam asë një lojë kërshërije për të futur në detajet e dosjeve të hetimit që janë, jo kjo, po kam me qindra e mira ka policia shtetit. Ju them vërtet, sepse as kush nuk e beson. Në është kërriho kjo ide që ministrat, jo vetë që fusin hundët, po dhe ndikojnë. Ja, nuk ka qenë vetëm ide, ka qenë dhe realitet. Nuk e di në rastin tuaj, por në rastin tim është që nuk futem. Ministri ka qenë i përfuqishëm. Sepse e para nuk me intereson në nivelin edhe personal. Kureshtja ime adresohet në drejtime tjera, jo për ditur se qëfar ndodhë në dosit e jetimit. Sa i përket sa i vrasis, nuk mund ju them se kush e ka vrarë. Ka ndalur mjaft që ja ka zbuluar. Me të madhe, dela i, si i themë ati, Haxhi Mileti, që dela thot e ka vrarë, kjo e vrau ky. Kjo është një qështje të dali nga jetimit, dhe është pak e rëndësishme është kjo. Jo, është... Në mënyrë, në arsytim, bëk kushdo pasaj, në arsytimi im, arsytimi im, i pabazuar në fakte, është që them nuk ka arsye që shefin e bandës të avrasin shokët e ti në aksione sipër. Kjo më duket pak si alogjike. Por ju thoni nga nga tjetër që nuk mund të athem, ose nuk e di se kush e ka vrarë. Pra unë si gazetar, nëse do shkruaj nese, zotë minister, një fjali që filani u vra nga forësat e rendit, apo nuk ende, apo duhet të shkruaj që mbetet e një në vrasje e ti? Cila duhet ishte fjalia korekte? Vrasja e ti është ende e panjohur përsa ko nuk është mbyllur hetimi. Arsytimi pasaj është tjetër gjë, sepse ne nuk kemi faktet e hetimi që të provojnë vrasjen. Sigurisht edhe kureshtja e madhe në këtë drejtim, unë i mirë kuptoj gazetarë që mundohen të gjdo fakt u intereson, gazetarët i intereson thjesht gjdo fakt, por kam par një një diskutim malinjë, si do mos ditë të pare, që u munduan të rëmojnë për gjedo se kush nga policit e ka bërë këtë.